juaj në një atmosferë të jashtëzakonshme, shumë të ngrohtë, mjaft emocionuese për para syve të Mancini, trajneri kontrarës italiane, të lojë dhe Calabria, dy kapitenët. Ndesha do të niste me një mundësi të mirë për Junior Mesias. Do të të kështu, jashtë, në minutën e 23, Atalanta kërcënua se do t'jende golin me Malinovski, që shikoni ku ndodhet, zhvendoset në hyret zonës, e shkohet me këtë pasim nga Meile dhe goditja në rjetë, në devimi letë edhe i Kalulu, që i prishë më te për punë portierit Mike Maignan, edhe jenë preda, në topi në rjetë. 1-0 pisa e parë, me bilja një gogja agresiv, por 5 minutat e para kanë raste për të dyja skuadrat, filloj me Kalulu në minutën e 50, do t'ile me kopë e rezikshme. Jo më pak edhe skuadra e Atalantës, Crossing Cup Miners me kopë Pashalic, Devion, Mike Maignan, në minutën e 56. Zimbila një kërët zëvëndësimet dhe Kejti Lare për Tonalin me një super asist në minutën e 60. Dhe kësa kërkon dhe golën e barazimit. Nuk shënon Tonali, por do të shënon dhe Benacer. Në të dhe më vonë, në një aksion të dyfisht për ta, sepse fillimisht do të shënon të të majtën e parë. Gjëtë një Afmir Muso, nga godit e këndit, Salma Kers, përse ditek Benacer, fiton dueli një kundër një me Cup Miners, dhe topisht të rjetë. Shtyllë dhe gol, një me një, minuta 69, dhe Milani u duk sigur do të këtë dhe gjithë shka në favorin e ti, veprimi fantastik i Benacer, më i miri në këtë takim, së bashku me Malinovskin dhe Cup Miners, nga një pikë për të dyja skuadrë, 4 në të dyja të para.